Konkretizuar asgjë. Ju veç po rrini bashkë. Një orë para. Ju pëlqen muhabeti. Po. S'keni shpreh naj sen naj. Ke kërku takim. S'jeni hi ma thellë, a? S'jeni hi ma thellë për shembull, ta du synin, ta du vetllën, jo, a? Për ta nxjerrë Jo. bllokun burrit e ut. Nisu, nisu, nisu. Atë që të rrim. Po nga ana tjetër çdo gjë merret ndryshe. Prandaj ndahet në dy anë shtëpia. Thash, thash. Pëlqen, pëlqen shishe. Jo, mor ti. Po pra. Shiko, Rozi e interpreton si të dojë ajo. Ola vetëm. Zeman. Ola vjen me fjalë, ajo Rozi vjen me fjalë tjetër. Me shoqen time, Po kështu jeni ju tha, gjashtë me kur nuk java e unë thoni që po këtë do thon, këtë do thon. Jo tha, unë kam folur se pse unë kam bërë vetëm pasarela në përgjithësi, kam dalë vetëm lakuriqën, për vetëm për vizitën, kam bërë biseda me atë djalë. Më ka pëlqyer për Atë deksa krejt. Për kë, për mua? Për ti pra ke pëlqyer për po, pra, jo vetëm për trupin, ke pëlqyer edhe për trunin. Unë atë. Po Po a keni një life sa më thellë? Që ka qenë kot. A keni diskutu për shembull për Mish për të pyesë si njeri, se ti ndash mos më ka zësh. Pëlqimi, po. Jo, jo. Si një lloj pëlqimi Jo, që ma jo, shkruan ka kjo, qenë- që ju jeni përshtat në komunikim. Ai duke bërë shumë lëvizje. Vlerësim për një. E ke parasysh Keni- kur a, e keni vlerëson vlerësuar njëri bisedat me tjetrin? njëri, Kur e vlerëson dikë si person. Ju rrihet bashkë, Po. me fol me çto. A, Në rregull, okay, be. Më kupton? Kishe një plan tjetër, po kupton. E shikon që qenë aftë, siç ishte plani i këtij për ta futur në krevat. Për t'i nxjerrë diçka bllof asaj. Olës. Se më nxjerr bllof ato do të bllof. Jo, s'kam dalë bllof atë. S'kam dalë sepse këtë gjën ja kam thënë tjerëve çka Po kam. jam ka një të fol me Danjen be. Si s'doli bllof dhe ky, se edhe ky e ftoi për krevat i tha jo. Ja, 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 s'dola bllof. Po pse kështu e quan bllof ky? Ja, ja, po çfarë? Kështu e quan bllof Po, ky. po, mund ka një me Danjen të fol ajo shkon te Gerta, bre. Se unë e veç e marrua furën. E di që kish ardhur. Po më të fol me këtë që thesha, që do me marru Nikolas Olës. O Gjesti, shiko ç'a nisa me bon. E ajo Gjesti. shkon te Gerta. Ola. Gjesti, shiko ç'a nisa me bon. Gjesti, unë e kuptoj lojën asaj që kur ka ardhur. Vetëm me çunat, ajo është neutrale, nuk ka puls, vërtet, nuk ka puls. Ja, ja, me Tani, çuna. ajo filloi duke bërë lëvizje, filloi duke bërë lëvizje kur ishte e nominuar. Po menonte me thy dhe kutin. Dhe unë tani shkoj ta provokoj. Ti them, atë darkën nuk e hëngrëm akoma. Për të para do pranonte. Dhe nëse do pranonte, do shikoja sa mund të shkote flirti asaj dhe në fund i thoja, shikon ç'a bën ti për qëndruan lojë? Pa. Më kupton? Tha prit pak tha se po menoj me thy kutin. Prit pak tha se po menoj me thy kutin. Kur e kuptoj që kutia nuk thyej, më tha mu, do ikim te sauna? Po më thash. Dhe nisëm për te sauna. Thash, okay, s'do e bëj këtë skemën të darka, do e bëj te sauna. Kur vi për te sauna, thash, do ta ngacmoj pak, do shoh si do ma kthej dhe në fund do i them, e shikon ç'a bën ti për E erdhi plan ky. Dhe erdhi ky, erdhi Jozi, u bëm aty i tuf, edhe e lash si muhabet. Tani ajo ka menduar që unë e kam pas ftesë nga këtu. Po. Po s'ka qenë nga këtu. Unë s'kam pas konsiderat për atë që në fillim. Keq, ko ke kon t'ja marru. Po, pa. Po erdhën këto. Për zotin kam pas një plan shumë bukur. Se ishte fiks ato ditë që ishte nominuar, po bëte 100 lëvizje. Ambri i tha të pëlqej, a do lidhemi bashk? 100 lëvizje. Mute, sauna, gjitha gjërat vetëm për ato 3 ditë për 3 ditë Ka nominimit. mujti ka hirë, bro. Thjesht ngeci te Jozi, pastaj se Jozi ishte i vetmi që do e Pastaj ngeci te Jozi. E dinte që po t'ja Kjo thon- ishte po t'ja